Në repartin e pediatris, ditët e fundit ka një rritje të vizitave ambulatore dhe të shtrimeve. Si pas bluzave të bardha, nuk ka fazë epidemie, por viroza testinës veçanërisht në rrugët respiratore. Mesatarisht, ka rreth 10 deri në 15 shtrime në ditë. Aktualisht ka një rritje të vizitave dhe të shtrimeve në spitalin pediatrik, qoftë vizitat ambulatore, qoftë në shtrimet. Kryesisht predominojnë infeksionet e rrugëve sipërme dhe respiratore, që me viroza testinës. Nuk mund të themi që jemi një prag epidemie apo diçka e tillë, mjafton kemi rritje të numrit virozave, kryesisht rrugët e sipërme dhe respiratore, dhe kanë filluar shfaqjen e komplikacionet të lehta tyre, më hanë bronkiolitet, sidomos tek bebet e vogla na paraqiten në forma më të rënda me insuficiencë respiratore. Shtrimet dhe vizitat ambulatore variojnë në varësi të ditëve. Shtrime mund të shkojnë rreth 10-15 shtrime në ditë, ndërkohë që vizitat ambulatore janë shumë më tepër. Mjekët këshillojnë prindërit që të kenë kujdes në ambientet të mbyllura publike, e po ashtu që së pari të paraqiten tek mjekët e familjes për të evituar radhat në repart, por edhe mundësinë e marrjes së infeksioneve shtesë nga kontakti me të veçlit të tjerë të sëmurë. Të shkojnë tek mjeku i familjes, nuk ka pse të vinë në spital për një fëmijë i cili është me një situatë rrufë, rinofaringitet e merrall që mjafton të shkojë tek mjeku i familjes dhe nuk ka nevojë të vi këtu të marrin qëndrojnë në rrallë të gjata, të marrin virozat e tjera konkomitante. Shumë e rëndësishme që të kemi kujdes nga ambientet e mbyllura, nga ambientet e mbipopulluara, nga ambientet e paaerosura, pasi janë vende ku viruset merren shumë më kollaj dhe fëmijët janë shumë predispozuar për të marrë këto viruse. Krahasuar me një vit më parë, situata është më e qetë. Kjo e ndihmuar edhe nga temperaturat e larta për stinën që po kalojmë.